Ndërkohë ka pasur shumë momente të veçanta ditës të vjeshme, kështu foto e Ibrahim Rugovës, presidentit të ndjerë të Kosovës në Parlamentin Europian, shfaqet gjatë vizitës të presidentit Volodimir Zelenski një ditë më parë, i cili shëqyroj nga presidentja Parlamentit Europian Roberta Metzola. Zelenski ishte i pranishëm edhe në samitën e liderve të bashkimit Europiana, i shëqyroj nga kreu i kshidit Europian Charles Michel, a juftua të mërë të pjesër në foton familjare të cilën liderët e bashkimit e Europian e bëjnë në gjdo samit. Por ajo që u vure dhe u bë virale nga mediat, ishte fakti se kreministri i Hungarist, Viktor Orban, nuk e duar të rukiti ardhin e Zelenskit. Orban është një nga liderët që ka raporte me presidentin Rus Vladimir Putin, por ka edhe për të shumë me unionin për qështje të ndryshme.